zonja president është juriste, ka qenë edhe ligjëruese në Universitetin Amerikan. Pra nuk është se nuk e ka ditur se politikat e jashtme në republikat parlamentare o dhe qeveria. Dhe duplifikimi roleve, sigurisht me kalimin e kohës ka sjell këto fërkime. Unë nuk e mohoj që ajo ka pas edhe sukses në udhëtime jashtë të tjerë. Pëse sa ka qenë ashtë thonë si president, ashtë thonë si ka pas të politikën e jashtë. Dialogu ka pas në gjitha republikat parlamentare, pozicioni i presidentit dihet sa i përket rolit të politikës të jashtme. 2 orë apo 3, nuk e di saktësisht, se gjeta, pasi që e ka shpall dekretin, ajo ka pohuar se jam krenare me vendimin që ka marrë. Pavarësisht se e ka theksuar edhe një dilem që e ka pas, se gjykata konstituese dhe mund ta rrëzoj. Sonte thot nuk jam pengamere që të mos gaboj. Unë parimisht këtë shprehje nuk do të doja ta dëgjoja për një profesoreshe të shkencave juridike. Është në nivel. Sepse ajo ka qenë gardiane e kushtetutës si pas rendit tonë, kushtetues dhe politik. Pra nuk do duhet ta bënte. Është e vërtet se presioni i kohës ka qenë shumë i madh. Më ka bë përshtypje një gjykim bukur i ftohtë i Nezir Krakut. Nga që të dy palët, po mendoj që të dy palët kanë qenë në presionin e kohës dhe në përplasje rreth interpretimeve të dy neneve të kushtetutës që rregullojnë të kapitullit për zgjedhjen e presidentit që rregullojnë datën e fillimit ose datën e mbarimit e tjerë. Po të mos i kishim pasur zgjedhjet e jashtëzakonshme me 28 dhjetor, sigurisht që nuk do të ishim në presion të kësaj natyre, sepse do të kryej paraprakisht dhe ky 30 ditëshi, ky 60 ditëshi do të kryej paraprakisht dhe ky 30 ditëshi do të duhej të respektohej nga të gjithë. Çështja është, po du të them që ideja për të pezulluar raundet që i parasheh neni për kac i kushtetutës është gabimi më trashanik. Po pse s'ka nis më herët, Maboja? Sepse qeveria është krijuar më herët, unë nuk po them 2 muaj më herët. Po s'mund është ti ta bësh një proces tillë para se ta zgjidhsh qeverinë e kuvendin e tjerë. Qeveria është zgjedhur në janar apo kur?